Salca e sojës zvoglon efektet negative të menopauzës. Ky është rezultati një kërkimi të bërë së fundmi. Ekipi japonez ka punuar me gra vullnetare të gjitha në fillim të menopauzës, duke i shtuar dietës së tyre për 3 muaj ushqim me bazë soje. Studimi ka treguar se ky shtim i sojës ka reduktuar yndyrën trupore dhe problemet me kockat. Për shkencëtarët është merita e substancës Equol në salcë, e cila është e aftë për të vepruar si mbrojtëse e estrogenit. Studimi ka takuar dhe me rezultatin e studimeve të shkencëtarëve të ndryshëm që mendojnë se salca e sojë ka gjithashtu potencial antikancer. Ekipi doktor Takeshit shpjegoi se femrat e Azis, ku salca e sojës është salca e zakonshme, vuajnë më pak në menopauzë se sa ato amerikano-europianet.